Mirëmbrëma, pazaret e prishura të drogës, lufta për territore dhe në fund viktimat të shumta. Ky është Elbasani i ditëve të sotme, i cili është kthyer në një qytet ku bandat prodhojnë viktimat të shumta të ndërsjella midis njëra tjetrës, duke lënë pas terror dhe nëna apo gra të veja, të veshura me të zeza. Një qytet që për fat të keq është kthyer shpeshherë në qendër të vëmendjes jo vetëm të medias, por edhe institucioneve ligjzbatuese. Do të flasim sonte për përplasjen e dy prej bandave më të fuqishme në qytetin Elbasanit. Banda të cilat aktivitetin kryesor kanë jashtë këtij qyteti, janë të vendosura kryesisht në vendet e Bashkimit Evropian, por njëra prej tyre është sot me bazë në Dubai. Një luftë e cila ka nisur për 50 kg drogë të zhdukura në Britaninë e Madhe dhe që ka shënuar jo pak të vrarë, një luftë e cila me shumë gjas nuk do të ndalet, pavarësisht se institucionet si brenda ashtu edhe jashtë vendit po vijojnë hetimet. Për herë të parë, emisioni në shënjestër këtë mbrëmje do të transmetoj pamjet e pikërisht njërit prej viktimave të kësaj masakre midis bandave kriminale. Do të flasim për vrasjen e Emiliano Ramazanit, një eksponent i njohur i botës së krimit në Elbasan, i cili u ekzekutua në shesh pushimin e pallatit ku banonte në 20 korrik të vitit të 2020. Por përpara se të kalojmë tek pamjet e ekzekutimit dhe më pas do t'ju sjellim ekskluzivisht dëshminë të penduarit që zbërtheu bandat në Elbasan, por gjithashtu do të flasim edhe për dëshminë që Erjon Alibeju dha hetuesve bel, një dëshmi që është siguruar ekskluzivisht nga emisioni në shënjestër, do t'ju prezantoj të ftuarit e mi për këtë mbrëmje. Kam Eugen Beqin, ish prokuror, mirëmbrëma Beqin, mirëse erdhët. Mirëmbrëma, mirëse u gjeta përsëri. Dhe Gjevahir Zhabin, gazetar, koleg pranë Euronews Albania, mirëse erdhët. Mirëse Zhabina, faleminderit. Përpara se të kalojmë në një dokumentar të shkurtër lidhur me pjesën e parë të historisë, ftoj regjin të më vër pamjet filmike që flasim pikërisht për vrasjen e Emiliano Ramazanit, një vrasje që filloi në fakt të zbërthente edhe përplasjen mes grupeve kriminale. Sikur se e shikoni, ky është momenti kur automjeti futet në objekt, bëhet fjalë për datën 20 korrik 2020, ora shënon 16:45 minuta e 36 sekonda. Në rreth është autori i dyshuar i ngjarjes, ai që zbret nga një automjet dhe me shpejtësi afrohet pranë automjetit që drejtohet nga Emiliano Ramazani dhe sikur se e shikoni, ai e qëllon me disa plumba dhe largohet me të shpejtë. Janë dashur vetëm 23 sekonda që ai të kryej ekzekutimin. Është pikërisht personi veshur me të zeza dhe me kapele në kokë i cili vjet në ndjekje të automjeti që drejtohet nga Emiliano Ramazani, i cili kishte hyrë në objektin ku banonte, në orën 16:45 minuta e 10 sekonda, kamerat e sigurisë së pallatit ku banonte Ramazani na sigurojnë edhe skenën e plot të krimit. Objektivi ishte në automjetin që drejtonte, kur ndaj tij qëllohet pamëshirë nga gjami i pjesës së pasagjerit duke lënë të vdekur në vend. Ndërkohë, sikurse shikohet, është një tjetër kënd, ai që na tregon edhe më qartë se si autori mundet ta neutralizojë viktimën, largohet më pas nga i njëjti drejtim sikurse edhe mbërriti në vendin e ngjarjes, sikurse shihni largohet me të shpejtë. Pamjet të tjera më vonë do të na tregojnë momentin kur ai ngjitet në një automjet, është një i penduar i drejtësisë që ka zbardhur këtë ngjarje të rëndë dhe ka çuar prapa hekurave tre persona, mes tyre edhe Erjon Alibej. Këto janë pamjet që publikohen për herë të parë në emisionin në shënjestër dhe që pikërisht nga kjo ngjarje, jo vetëm hetuesit shqiptar, por edhe ato belg, kanë arritur të lidhin fijet e dy bandave kriminale, njëra prej cilve drejtohej nga Erjon Alibej pas vrasjes së vëllait të tij Endritit në atë që konsiderohet si masakra e Bradasheshit, dhe tjetra nga Franc Qopja i vendosur në Dubai, një personazh që për autoritetet shqiptare me sa duket nuk thot shumë, por emisioni në shënjestër
ka siguruar dosjen belge të cilën do ta shfaqim më vonë. Bëhet fjalë për një rrëfim që Erjon Alibej ju tha hetuesve belg në lidhje me një vrasje të ndodhur në Belgjik, pikërisht një afërm i tij, Ardit ose Arjan Spahiu, i njohur edhe me novkën Arjani i vogël. Do flasim për përplasjen e këtyre dy grupeve kriminale, por para se të kthehem në bisedë me të ftuarit e mi, do të ndjekim një material prej 14 minutash të përgatitur nga Dritan Laci, Flanza Gjoni dhe Ishela Boksi, dhe rikthehemi më pas në studio. Dikur i njohur si qyteti i luleve dhe portokalleve, Elbasani, vitet e fundit, është kthyer në qytetin e nënave dhe vejushave të veshur me të zeza. Uhia e krimit, shëtit lirshëm në qytetin, që sot konsiderohet si një nga kryqëzimet më të rëndësishme të kalimit të drogës. Influencia ka kthyer këtë qytet edhe në skenën e preferuar të përgjakur të bandave rivale, që tashmë qëllojnë pamëshirë nga njëra tjetrës. Çka e ka kthyer këtë qytet në Palermo në Shqipërisë? Ku tashmë bandat që kanë kapur qytetin, veprojnë fuqishëm edhe në tregun evropian të lëndëve narkotike, duke lënë edhe atje të vrarët e tyre. Terror i cili në vitet e fundit ka shënuar me vjetra të vrarë në atentate. Midis tyre, jo vetëm avokatë dhe njerëz të lidhur me politikën, por edhe banditë dhe krerë lokal të krimit organizuar. Një ndër këto vrasje, që do të ishte vetëm një hallkë e zinxhirit të atyre që i kishin paraprirë dhe që do pasonin ngjarjet kriminale në këtë qytet, ishte edhe ajo e Emiliano Ramazanit. Një eksponent i dalluar i krimit në qytet, që njihej për lidhjet e tij me trafikun dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Personazh që do të jetë edhe në qendër të këtij dokumentari, ku vrasja e tij do të na krijojë një panoramë më të qartë të asaj çfarë ndodh në qytetin e Elbasanit, dhe se si bandat që veprojnë në këtë qytet janë të lidhura ngushtësisht me narkotrafikun në shtete të ndryshme të Evropës. Emiliano Ramazani u qellua për vdekje më 20 korrik 2020. Vetëm pak sekonda pasi ishte ndalur me makinën e tij në sheshpushimin e pallatit ku banonte, në vendin e quajtur si rreth rrotullimi i luleve në Elbasan. Siç shikohet edhe nga pamjet që transmetohen për herë të parë në emisionin Në Shenjestër, makina e drejtuar nga viktima shfaqet në hyrje të objektit në orën 16:45:36. Vetëm 23 sekonda më pas, në orën 16:45:57, po nga i njëjti kënd filmimi, pas makinës së drejtuar nga Ramazani, në ndjekje, vjet në këmbë një person në duke i ri, i veshur me të zeza, me kapele në kokë, që rend drejt shesh pushimit, i cili shquhet tek sa mban duart në xhepa. Vetëm pak sekonda pasi Emiliano Ramazani ndalon makinën e tij në shesh pushimin e pallatit, një tjetër kënd i kamerave të sigurisë na mundson skenën e plotë të krimit. Ku siç shikohet, në orën 16:46:10, autori, pasi ofrohet dhe sigurohet që objektivi është ende në makinë, qëllon drejti pa mëshirë në distancë të afërt nga xhami i parë mi pasagjerit. Duke lënë të vdekur në vend Emiliano Ramazanin, që nuk pati asnjë mundësi të shpëtonte plagëve të shumta të marra, ku i gjithë aksioni për eliminimin e tij zgjat vetëm 22 sekonda. Dhe ku siç konstatohet edhe nga një tjetër pamje filmike e siguruar nga emisioni Në Shenjestër, në ndim i vjen një makinë që e largon nga vendi i krimit. E njëjtë makinë me të cilën autori kishte dalë në pritje të viktimës së tij. Automjeti, që si të shihet edhe në këtë pamje, ka pritur në rrugën kryesore, në hyrje të bloku të palatave ku jeton të Emiliano Ramazani, për afro një orë. Derisa ky fundit shfaqet për para tyre dhe merë kthesën për në objekt. Momenti kur si qikohet, ekzekutori del nga makina e ti dhe vrapon me dorën tek pistoleta, drejt automjetit të viktimës së ti. Një atentat me duke i mirë koordinuar, vetëm pak minuta pasi objektivi Shenjestrës kishte lënë palestrën ku sërbitej. Por, kush ishte Emiliano Ramazani dhe përse u eliminua? Cila është lidhja e tij me vrasjen vetëm 9 ditë më pas miku të tij, Regis Runaj? Cila ishte përplasja e grupit të tij ku ai bënte pjesë me atë të vëllezërve Alibej? Dhe cilat ishin vrasjet që shoqëruan këtë përplasje, e cila mori trajta tragjike? Një i penduar i drejtësisë do të rrëfente vrasjet e Emiliano Ramazanit dhe të Regis Runaj, ai që ishte personi i fundit që ishte takuar mbrëmjen e vrasjes me këtë të fundit. Ndërsa Regis Runaj nuk e kishte kuptuar se personat me të cilët po shoqëroi kohët e fundit ishin porositur për eliminimin e tij. Ky penduar do të ishte Eugen Halili,
që rezultoj të jetë atë vrasje i regjistruar, ku, për t'u afruar sa më shumë pres tyre, edhe për të shmangur çdo dyshim të tij mbi ta, ai dhe personat e tjerë në krim, shfrytëzuan hobin e tij për motorrat dhe shpejtësi. Pas ditën para ngjarjes, sipas dëshmisë së siguruar në Shënjestër, regjistruar, u takua në orën 17:30 në shënkoll të Lezhës me Egisel Llapushin. Sipas tij, Regisi ishte marrë me shpërndarje narkotikësh dhe ishte dënuar më herët në Zvicër për këtë krim. Gjatë dëshmisë së tij, Egisel Llapushi deklaroi se natën e ngjarjes, Regisi Runaj ishte në shoqërinë e tij, Kejdi Hazizollit, Giuliano Hoxhës dhe Uglen Halilit. Lidhur mbi këtë dëshmi, policia shoqëroi për të marrë në pyetje Giuliano Hoxhën dhe Uglen Halilin, të cilët të deklaruan se mbrëmjen e vrasjes së Regisit ata kishin shkuar në një park në afërsi të parrezave të qytetit të Elbasanit, ku kishin konsumuar hashash. Më pas, Giuliano Hoxha dhe Kejdi Azizoni kishin lëvizur bashkë, ndërsa Eugen Halili kishte lëvizur me viktimën në Regisë Runaj me motor të drejtuar nga viktima. Me njerë pas i morën të dhënë, policia ushtroj kontrol në banesën e Eugen Halilit, nga ku në motorin e ti, tip Lifan, poshtë pjesës e brendshme të seditjes, ekspertët gjetën gjurmë gjaku. Ku pas analizës ADN-së, rezultoi të ishin të viktimës Regisë Runaj. I gjendur përballë një prove të tillë të pakundërshtueshme, Euglen Halili vendosi të bashkunoj me drejtësinë, duke treguar se ishte ai vrasës i Regisë Runaj. Pas ditën e ngjarjes, Regisë Runaj ka qenë në shoqërinë time, Giuliano Hoxhës dhe disa personave të tjerë, ndërta edhe Kedi Hazizolli dhe Egisel Llapushi. Unë dhe Giuliano Hoxha kemi lëvizur së bashku në drejtim të lokal Beni që ndodhet poshtë pallatit të Regisë Runaj. Pasi kemi takuar Regisin, kemi shkuar drejt te parku në afërsi të varrezave të qytetit ku kemi konsumuar lëndë narkotike. Pas kësaj, Giuliano, Kedi dhe Egiseli janë ndarë nga unë dhe viktima. Pas një farë kohë jemi futur me motor në një zonë në thellësi të varrezave ku i kërkova Regisit të ulte shpejtësinë. Pas kësaj e kam qelluar me thik në kokë, qafë e pjesë të tjera të trupit. Ishte kjo dëshmi e bashkëpunëtorit të drejtësisë që zbuloi edhe vrasjen e Emiliano Ramazani, që kishte ndodhur një javë para vrasjes së Regisë Runaj. Ndërkohë që grupi jetues mundi të gjejë të hedhura në lumin shkumbim, të fshehura në çantën e bashkëjetueses së tij, edhe dy armë të përdorura në vrasjen e Emiliano Ramazanit. Rreth 2 muaj para ngjarjeve, Giuliano Hoxha më pati ofruar të bëni një punë që do të ishte shumë fitimprurëse. Më tha të ndiqnim lëvizjet e një personi në Elbasan, pasi dikush që fshihej pas Giulianos ishte i interesuar ta vriste. Për këtë arsye, për informacionet që do i jepni mati, do të pagueshim shumë mirë. U josha nga ofeta Giulianos dhe vendosa të ndiqja lëvizjet e Emiliano Ramazanit. Më pas i aeroportoja këto lëvizje Giulianos. Hyja dhe dilja për ditë në shtëpinë e Giulianos, i cili jetonte me gruan Artenca, me të cilën kishte një fëmijë të vogël. Giuliano më tha se personi që ishte interesuar të vriste Emiliano Ramazanin donte të hakmerej pasi Emiliani kishte ndihmuar ekzekutorët e vrasjes së vëllait të tij. E ndiqja çdo ditë viktimën e pritshme Emiliano Ramazani dhe vura re se nga ora 12 deri në orën 15 ai frekuentonte rregullisht një palestër. Kur e informoja Giuliano Hoxhën për këtë, ky i fundit i shkruante mesazh personit të interesuar. Gjatë ditëve që e ndiqja Emiliano Ramazanin, merrja nga Giuliano Hoxha shumë ato hollash që varionin nga 2000 deri në 20000 lekë. Ditën e ngjarjes e ndoqa viktimën me motor dhe pa që makina e tij Ford Focus ishte parkuar në rrugën para palestrës. Njoftova Giuliano Hoxhën, më pas ky i fundit njofton në telefon të interesuarit. Po këtë ditë u vra Emiliano Ramazani. Po sipas dëshmisë së Uglen Halilit, menjëherë pasi kryen vrasjen e Emiliano Ramazanit, ai dhe Giuliano morën urdhrin për eliminimin edhe të Regisë Runaj, mikut e Emiliano Ramazanit. Vrasja të cilën e kryen me 29 korik 2020, 9 ditë pasi kishin eliminuar Ramazanin. Pas kësaj vrasje, personi që ishte interesuar të vriste Emiliano Ramazanin na nxiti që të shoqëroheshim me Regisë Runaj. Organizatori i vrasjes kishte udhëzuar Giuliano Hoxhën që ekzekutimi i Regisë Runaj të bëhej me thikë. Sipas organizatorit të vrasjes, edhe Regisë Runaj kishte qenë i përfshirë në vrasjen e vëllait të tij. Këtë vrasje e mora përsipër ta bëja unë kundrejt një shpërblimi. Për të arritur qëllimin, unë dhe Giuliano Hoxha filluam të shoqëroheshim me Regisë Runaj. Ishim në dieni se Regisi përveç se konsumonte lëndë narkotike, ishte edhe shpërndarës droge. Edhe Giuliano konsumonte gjithashtu lëndë narkotike. Regisi së bashku me shokët e tij konsumonin lëndë narkotike afër varrezave të qytetit. Në një vend ku nuk kishte shumë lëvizje, ndriçimi ishte i pamjaftueshëm dhe zona përreth nuk monitorohej me kamera. Unë dhe Giuliano Hoxha kishim vënë re se Regisi ishte i apasionuar pas motorëve dhe ja kisha dhënë disa herë motorin tim për ta ngarë. Eugen Halili tregoi për hetuesit edhe arsyen se pse nuk mundi të pastrojë dot gjurmët e krimit nga motori që përdori për vrasjen e Regisë Runaj.
Pas vrasjes së Regisit u largova me motor nga vendngjarja, shkova në shtëpi dhe hoqa rrobat. Bashkë me thikën i futa në një qese për t'i hedhur. Ia komunikova Giuliano Hoxhës kryerjen e kripit dhe qëndrova në pritje të tij. Motori kishte mbetur pa u pastruar. Giuliano Hoxha me bashkëshorten më morën me makinë në Krast, bën pak rrugë bashkë dhe më pas Giuliano më tha të shkoja në darkën familjare ku isha nisur, ndërsa vetë do të udhëtonte për në Vlorë. Giuliano telefonoi një taksist që erdhi dhe më mori në Rogozhin, ndërkaq qesën me thikën dhe me rrobat e tjera e lash në makinën e Giulianos. Pas dy ditësh takova Giulianon pasi ishte kthyer nga Vlora, i cili më tha se do të merrnin shumë lekë për këtë vrasje. Sipas të penduarit të drejtësisë, kjo vrasje ishte paramenduar shumë kohë më parë. Njësoj si edhe vrasja e Emiliano Ramazanit. Euglen Halili tha se për të kryer punët e rëna dakord, Giuliano Hoxha i kishte dhënë një telefon celular, me të cilin do të komunikonin për çdo gjë para vrasjes. Po si pas ti, ishte po Giuliano që e kishte porositur atë të mbikëqyrte Emiliano Ramazanin, disa kohë para se ky fundi të vritej. Dhe se për të dyja vrasjet, edhe atë të Regis Runaj, kishte vetëm një person të interesuar, fytyrën e të cilit nuk e njihte. Ndërkohë që pamjet e kamerave të sigurisë në të dyja vrasjet, nuk lanë asnjë më dyshje se Euglen Halili dhe Giuliano Hoxha i kishin ndjekur dhe shoqëruar viktimat e tyre. Nuk e di se kush e ka qelluar Emiliano Ramazanin, megjithëse unë dhe Giuliano e kishim ruajtur dhe mbikëqyrë viktimën gjatë gjithë kohës kur ishte në palestër dhe kur kishte dalë prej saj. Ishte kjo dëshmi dhe provat e mbledhura më tej nga grupi hetues që shpejt do të çonin në një emër, që rezultonte të ishte edhe porositësi i vrasjes së dy miqve, që u eliminuan brenda 10 ditësh. Ai ishte, sipas grupit hetues, Erion Alibej, i cili sot ndodhet prapa hekurave. Kjo sepse sipas tyre, Alibej po hakmerri për vrasjen e vëllait të tij, Endrit Alibej, i njohur si Tarzani, ku i konsideronte dy viktimat si të përfshirë ose si ndihmesat e ekzekutorëve në krim. Ngjarje ndodhur më 29 dhjetor të vitit 2018 në Elbasan. Ndërkohë që Alibej, për të hequr çdo dyshim se ishte ai porositi i vrasjes së Emiliano Ramazanit, i kishte dërguar vëllait të këtij të fundit një mesazh ngushëllimi, gjë që del edhe në deklarimet e Euglen Halilit, të penduarit të drejtësisë. Organizatori i krimeve Erion Alibej, ndryshe Kryme, i ka dërguar mesazh ngushëllues Leonard Rahmanit, vëllait të viktimës Emiliano Ramazani Rahmani. Ky mesazh është pohuar edhe nga Euglini, të cilit Giuliano i ka thënë se Erioni i kishte dërguar mesazhe ngushëlluese vëllait të Emilianos. Për këtë arsye dhe të tjera, ka prova të mjaftueshme që provojnë se Erion Alibej është organizatori i krimit të vrasjes së Emiliano Ramazanit më datë 20 korrik 2020 dhe i krimit të vrasjes me paramendim ndaj Regis Runaj më datë 29 korrik 2020. Jemi rikthyer. E parë kështu, zoti Beqi, duket si një film Hollywoodi, vrasës me pagesë, porositës, njerëz që ndjekin njëri tjetrin. Në fakt, emisioni Në Shënjestër ka zbuluar edhe një listë me emra që sipas hetuesve Erion Alibej kishte listuar për të ekzekutuar. Bëhet fjalë për një listë detajuar me shumë emra, mes tyre edhe emrin e një gazetari të njohur, të cilin nuk po e bë publik për arsye të hetimit, por edhe për sigurinë e jetës. Parë edhe nga materiali që ne ndoqëm, edhe në kuptimin e videove. Çfarë po ndodh në Elbasan sipas jush, si njohësi mirë i mënyrës se si funksionojnë grupet kriminale? Së pari, duke patur parasysh gjithë veprimtarinë kriminale që organizohet në kuadër të trafiqeve, Elbasani shihet si një vend gjeostrategjik për organizatat kriminale, për sa i përket korridoreve që ai përfaqëson për trafikun, dhe për këtë rrjedhoj bëhet si një qendër në të cilën të gjithë grupet kriminale synojnë ta marrin nën kontroll. Përsa i përket pjesës që ju flisni për grupet kriminale, duke patur në konsiderat ecurinë e dinamikën me të cilën këto grupe kriminale funksionojnë, ato duket se në Elbasan kanë vetëm qëndrimin e tyre rezident, pasi veprimtaria e tyre kriminale, siç edhe ju shpjeguat, shpeshherë është jashtë kufive të Shqipërisë në vendet e Bashkimit Evropian. Fakti është që me autoritetet belge të drejtësisë, Shqipëria ka një bashkëpunim shumë të mirë, organet lisbatuese kanë një bashkëpunim shumë të mirë. Dhe fakti që ju gjatë emisionit jeni përqendruar kryesisht tek dëshmia e një të penduari tregon që organet lisbatuese duhet hecin një nivel më lart, që grupet kriminale të ndihen të kërcënuara në kuptimin e mirë të fjalës për të dalë përpara organeve të drejtësisë, duhet kuptohet që të tëra organet lisbatuese duhet që të përdorin të gjitha llojet e metodave të hetimit për të vënë përpara drejtësisë këto
Pa, mendoni ju që dëshmia e një të penduarit të drejtësisë është mjaftueshme për të mbajtur prapahekurave në rastin konkret të Riona Libein? Unë veçova një ndërto, pasi bashkëpunëtori drejtësisë ose i penduari që thuhet në ligjëratën e përgjithshme, bashkëpunëtori drejtësisë është një ndër elementët e një procedimi, elementët procedural që përbëjnë ato që quhen metoda speciale të hetimit. Por zakonisht këto grupe kriminale nuk janë mjaftueshëm vetëm me një të penduar për të shkatruar ose për të vënë përpara drejtësisë. Duhet të ketë shumë metoda speciale të tjera, të cilat do të bashkërendojnë me njëra tjetrën në rezultatin pritur për çdo qytetar apo për çdo person tjetër. Përpara se të shkruaj te Xhabina, kam edhe një pyetje tjetër. Zoti Peqi, ju e pat që një person i maskuar lehtë në një kuptim me një kapele në kokë, i veshur me xeza, shkon dhe qëllon pa mëshirë ndaj një personi tjetër i cili ishte i pambrojtur, ndodhi në automjetin e tij. Çfarë i trimëron krimin në Shqipëri? Së pari duhet kuptojmë që organizatat kriminale, duke qenë se merren me trafiqe shumë me trafiqe dhe me zhvillimin e veprimtarisë kriminale, normal që do zhvillohet edhe ashpërsia e kryerjes së krimeve. Në kuadër të krimit të organizuar, vrasja është një element që përbën atë që quhet elemente të përbashkët të krimit të organizuar, të një organizate kriminale, të një grupi strukturuar kriminal apo të një bande. Dhe për rrjedhoj, duke patur parasysh ashpërsinë dhe luftën të cilat organizatat kriminale kanë me njëra tjetrën për territore, për influenca, normal që do presim edhe ashpërsimin e krimit. Por, si që edhe ju e theksuat në dokumentarin që ju kishit pregatitur, normal që organizatat kriminale i marrin të gjitha masat dhe kryen të gjitha veprimet e duhura për të realizuar jo vetëm me ashpërsi krimin, por dhe me aq sa të munden për të mos u kapur nga organet e drejtësisë. I penduari në rastin konkret ka bërë zbërthimin e një ngjarje. Duhet kemi konsiderat dhe anën ligjore që i penduari është ai person që duhet të paraqesë para gjykatës bindshëm burimin e provave, provat dhe jo vetëm dëshminë e tij. Xhabina, policia kishte dieni për këto personazhe, si për Emiliano Ramazanin, ashtu edhe për Regis Runajn. Sigurisht që në vrasin e parë, në basë është e kuptueshme, dihej deri diku për plasja me alibet. Pa mendoni që mund të parandalonte vrasin e dytë miku ti Regis Runajn? Në fakt, ngjarjet të tilla mendoj që ishin të pritshme për shkak të asaj ngjarje të 2018-s. Mendoj që Erjon Alibej do të vepronte, pasi në atë vrasje të trefisht i vdiqën një pjesë e mirë e familjarëve të tij, por edhe personave me cilët ai punonte dhe kryente aktivitetin kriminal. Kështu që këto dy ngjarje të ndodhura në vitin 2020 ishin lehtësisht të pritshme. Pastaj mënyra se si ka ndodhur mënyra organizimit të tyre është diçka që është përgatitur, kam përshtypjen për 3 vite me radhë, pasi ka pasur kohë mjaftueshëm Erjon Alibej për t'i përgatitur. Për t'u ndalur, pastaj tek penduarit, unë mendoj që prokuroria dhe policia Elbasanit, mënyra e vetme e cila mund shkojnë drejt zbardhjes së ngjarjeve kriminale në atë qytet, të cilat për vite me radhë janë shumë dhe janë shumica e tyre janë pas zbardhura, është vetëm nëpërmjet të penduarve. Në fakt, vetëm 2 vrasje, do më sakt 3 vrasje të cilët janë zbardhur së fundmi në Elbasan, kanë qenë vetëm anë të penduarve. 2 vrasjet Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt, por dua të shtoj këtu që edhe ngjarja e vjetër e 2012-s, e Nezir dhe Gentian Beshirit, Babe Bir, janë zbardhur vetëm anë të penduarit. Kështu që të penduarit janë një armë mjaft e fuqishme në dorën e prokurisë Elbasanit në këto momente, por a do të mjaftoj kjo? Nuk mendoj që mjafton. Ashtu si që tha dhe edhe prokurori Beqi, duen dhe provat të tjera në një farë mënyrë për ta kopsitur dosjen dhe për ta çuar në gjykat me provat mjaftueshme që në fund fare këta personat jenë dënuar. Xhabina, kam edhe një pyetje tjetër. Ju e pat video në ngjarjes, një person i maskuar, i veshur me xeza që thjesht vret një person tjetër, pretendohet që e ka vrarë me pagesë. Ajo çfarë unë kam interes të di, si pas jush, është një izgjedhur pikrisht ajo moment dhe ajo mënyrë, jo vetëm për të ekzekutuar dikë, por mendoni që ka patur edhe diçka tjetër pas për të përquar mesazhet tek grupi kundërshtar? Sigurisht që mënyra se si ka ndodhur dhe aq plumba sa ishin goditur ndaj Emiliano Ramazanit, pak nga ajo që pam ishin disa plumba në mënyrë që ai të ekzekutoi, mos kishte mundësi që të shpëtonte. Thash që hakmarrja është ose akmarrja mund ta quajmë si duash, është një gjë që vlon në Elbasan. Ky rast është ai që e tregon
që personi godet disa plumba në mënyrë pamëshirshme ndaj 39 vjeçarit, kështu që mendoj që ka qenë edhe mirë organizuar, ka pasur disa vite kohë për ta menduar këtë ngjarje Erjon Alibej. Nuk kam, do ishte pamundur që të gabonte, fakti që ka ndodhur në mes të ditës, në fakt nuk pam edhe të tjerë persona në hyrjen e pallatit, ka qenë vetëm Emiliano Ramazani dhe autori, e bën që të jetë një ngjarje mirë menduar deri në detaje nga organizatorët. Beqi, si pas spakut, Erjon Alibej ekzekutoi Emiliano Ramazani dhe mikun e ti për faktin se dyshonte që ata ishin të përfshirë në masakrën e Bradasheshit ku humbi jetën vllai i tij, Endrit Alibej, gjagjaj i tij dhe një shtetas turk. Ju mendoni, ose më sakt logjika ju shpije tek fakti që në pamundësi për të kapur dhe ekzekutuar urdhëruesi dhe organizatorët, ai zgjodhi të ekzekutonte ushtarët e tyre? Jo, kështu mund ta lexojmë? Jo, nuk lexohet ashtu, por këtu kemi një ndërthurje shumë të rrezikshme të hakmarrjes, atë që Gjevairi e quajti gjakmarje, por në fakt është hakmarje, sepse ka të bëjë me zonat ku përcaktohet këtë lloj. Por gjakmarja më shumë veri, hakmarja është tjetër koncept, por gjithsesi është një ndërthurje e hakmarjes personale me pazaret e trafiqeve dhe pazaret e krimit organizuar mes dy bandave dhe sigurisht që bëhet shumë më e rrezikshme. Nuk është e thënë të gjesh patjetër personin ku ndaj cilit do të marrësh hak. Është gjithmonë për të nxjerr të gjithë interesat e tu për të realizuar hakmarrjen të cilën ke pasur në mendje. Dhe jo gjithnjë, po themi, do ekzekutohet dorasi apo ekzekutori i kryes së një krimi të mëparshëm. Prandaj, pikërisht ekzekutimi i ushtarëve tregon që kemi një ndërthurje shumë të madhe mes interesave dhe përplasjeve të bandave dhe krimit të organizuar dhe hakmarrjeve personale. Pra, dhe kjo bën situatën shumë të rrezikshme. I grupit kriminal apo jo? Sigurisht, i grupit kundërshtar. Kështu që përshtaten të dyja qëllimet në një të vetëm për të realizuar një veprimtari kriminal. Dhe siç edhe po duket nga pasojat, është veprimtari kriminale shumë e ashpër dhe nuk besoj se autoritetet lokale, lizbatuese të gjitha niveleve, do të mund t'ja dalin. Këto duhet një dorë e cila duhet të jetë përtej Elbasanit për shumë arsye, jo vetëm për arsye të vullnetit, nuk flasim për vullnet, tu po flasim edhe për kapacitete. Prokuroria e Elbasanit vitet e fundit ka treguar një vullnet, ka bërë të penduar, ka realizuar disa hetime të suksesshme, por mjaftueshëm është kaq? Jo. Atëherë do duhen kapacitete të tjera të cilat shteti nga qendra në bazë duhet i realizojë për të organizuar një veprimtari e cila, siç tham, është ndërkombëtare, atëherë edhe shteti duhet veprojnë në mënyrë shumë më efikase dhe më të organizuar. Nuk mundet pushteti lokal, tër organet e pushtetit lokal, nuk flas vetëm për pushtetin lokal në kuptimin e organizimit ligjor, por tër organet lizbatuese që veprojnë në qarkun e Elbasanit nuk mundet të arrijnë. Po spatën bashkëpunim ndërkombëtar dhe këtu bien dakord. Xhabina, kam edhe një pyetje përpara se të shkojmë në publicitet. Në fakt në media kemi folur bashkë unë edhe ju dhe kolegët të tjerë kemi folur shumë për grupet kriminale, kemi folur me emra konkret dhe nominal, por ajo që fa më bërë përshtypje është që për grupin e Erjon Alibej dhe Endrit Alibej, pra të vllajt, ne nuk kemi ditur asgjë deri në vitin 2018. Si e shpjegon ti këtë? Atëherë janë personazhe të cilët në një farë mënyrë e ushtronin aktivitetin e tyre më të madh jashtë Shqipërisë. Shumë pak njiheshin në Shqipëri, ndoshta vetëm persona të cilët jetonin në Elbasan mund t'i njihnin si personazhe dhe çfarë përfaqësonin. Por nga informacionet që ne kishim në atë kohë, por edhe më pas, ishte që grupi i Erjon Alibejt ushtronte aktivitetin jashtë vendit, nuk kishin persona të cilët le të themi shfaqeshin shumë në qytetin Elbasanit. Sigurisht që kishin prona të tyre në qytet, por aktiviteti më i madh i tyre dhe qëndrimi aktiviteti më i madh i tyre ishte jashtë vendit, qëndrimi ishte akoma më i madh jashtë vendit. Sigurisht që nuk kishin nga ato grupe të cilët le të themi dilnin në qytet haptas edhe që njiheshin nga të gjithë. Profili i tyre i ulët në qytetin Elbasanit i bënte po pyetja shkon për autoritetet. Si është mundur që autoritetet nuk kishin arritur për autoritetet? Se dua juve mos u shqetësoni si gazetar që nuk keni pas informacione, se nuk kanë patur informacione as organet lizbatuese. Se këtë e tha Xhevi që aktiviteti i tyre duke qenë jashtë shtetit, gjithkohon ata mund të jenë rritur jashtë, janë zero informacion, zero skedi. Pra ideja është që autoritetet shqiptare nuk i kanë skeduar. Aktiviteti ekonomik aty ishte i vendosur jashtë vendit. Do më thënë ato shumë
pak aktivitet ekonomik ishte në Shqipëri, ndryshe nga grupet e tjera. Edhe kriminal. Pa diskutim, por mendoj që mungesa e bashkëpunimit ndërkombëtar ka sjell edhe këtë në një farë mënyrë këtë mungesë të informacionit apo të skedimit nga ana autoriteteve shqiptare, se është e pamundur që një grup i cili ka aktivitet në Belgjikë, ka aktivitet në Britaninë e Madhe, ka aktivitet në Itali, është tërësisht i panjohur në territorin shqiptar dhe nga autoritetet shqiptare, derisa fillon breshëria Kalashnikovit. Ky është një diskutim që është bërë shumë herë, duke patur në konsiderat edhe atë që ndodh si fenomen në Shqipëri, që vrasjet shtohen për vit të ri dhe për kohën e plazhit. Atëherë çfarë nënkuptojmë? Nënkuptojmë nga ana kriminologjike që personat që ushtrojnë aktivitetin jashtë dhe kanë një aktivitet të zjeruar jashtë dhe kanë vite që jetojnë jashtë Shqipërisë, janë persona të cilët mund të jenë marrë me aktivitete kriminale dhe nga organet ligjzbatuese shqiptare, që nga informacioni i parë i policit lagjes deri tek prokuroria, nuk kanë asnjë skedar për këto persona. Dhe për rjedhoj, vetëm kur ndodh ngjarje e rënd, pasoja është në Shqipëri. Për të thënë që veprimtaria kriminale është jashtë, kurse veprimtaria trafiqeve është jashtë, e aktiviteti ekonomik i përfituar në mënyrë të paligjshme nga trafiqet është jashtë, pasojat njerëzore janë në Shqipëri, në rastin konkret në qytetin e Elbasanit. Dhe këtu nuk mund të themi pse nuk e dim, nuk mund ta dim se ai mund të ketë 20 vjet që jeton jashtë, dhe nuk ka asnjë mundësi që autoritetet shqiptare të kenë skeduara. Prandaj këtu kthehemi ke debati i përhershëm që organet ligjzbatuese shqiptare duhet të kenë bashkëpunim sa më të madh me organet e huaja ligjzbatuese për të patur një skedar dhe një informacion sa më të zgjeruar të personave që mos mbetemi me sy të tragedi, inshallah s'na vjen ndonjë kriminal për pushime për plazh që mos ndodh vrasje. Pak minuta publicitet dhe kthehemi flasim për përplasjet e dy bandave në qytetin e Elbasanit, sepse në pjesën e dytë do të kemi një dëshmi interesante që Erjon Alibe ka vendosur t'u jap hetuesve belg, një dëshmi ekskluzive që vjen për herë të parë në emisionin në Shënjestër dhe që thot shumë çka në fakt për një grup që në Shqipëri nuk është folur asnjëherë më parë. Jemi rikthyer duke qenë në një transmetim live, një lajm shumë i rëndë vjen nga Greqia, një familje shqiptare është masakruar në Adravida të shtetit fqinj, çifti dhe dy fëmijë të moshës 1 dhe 2 vjeç janë gjetur të masakruar me thikë. Sipas të dhënave nga mediat greke, rezulton se 4 viktimat janë gjetur të pajet nga fëmija i madh i familjes. E mbiemri cilës në fakt ende nuk është të bërë i ditur. Pak më herët, policia deklaroi se vrasja mund të jetë kryer nga ish bashorti i gruas, me cilin ajo ka fëmijën e parë 11 vjeç, i cili për fat të mirë është i vetmi që ka mbijetuar, sepse nuk ndodhej në banesë në kohën që ka ndodhur ngjarja. Sipas të dhënave paraprake, kryebashkiaku i zonës ka deklaruar se bëhet fjalë për një familje me origjinë shqiptare, sigurisht ka folur nën shok në lidhje me këtë ngjarje dhe pritet që detaje të dalin në dritë moment pas momenti. Është një tjetër ngjarje e rëndë në fakt që ka në fokus shqiptarët. Do të rikthehemi sërish në pjesën dhe në temën që ne kemi këtë emision në këtë mbrëmje. Përse Erjon Alibej, i cili ndodhet në paraburgimin 313 si dyshuar për urdhërimin e vrasjes e Emiliano Ramazanit dhe registrunajt, vendosi të rrëfehet për hetuesit belg. Hetuesit belg erdhen në Shqipëri për të hedhur dritë mbi vrasjen e Arjan Spahiut, ose si që njëhet ndryshe Arjani Vogël, një ngjarje ndodhur në Belgjikë. Çfarë dyshon Erjon Alibej? Përse ai i mohon akuzat për vrasjen e Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt? Kë akuzon ai për ekzekutimin e të vllajit Endrit Alibej dhe përse ngregishtjen e akuzës ndaj Franc Qopjas, pjestar si pas ti një grupi kriminal i vendosur në Dubai, por që ka prona të shumta në Marok dhe vënde të tjera. Ndjekim këtë pjesë të dytë të materialit dhe kthehemi për bisedë në studio. Po përse i gjithë ky gjak i derdhur midis dy bandave? Për të kuptuar përse kjo luftë ishte bërë kaq e egër dhe e hekurt midis dy bandave, duhet të kthehemi pas në kohë, në atë që konsiderohet si masakra e Bradasheshit.
e ndodhur më 29 vjetor 2018 me këtë zonë të njohur të Elbasanit, ku mbetën të ekzekutuar Endrita Libej, Xhaxhaj i tij Arben Dylgjeri dhe shtetasi turk Erdal Durunaj. Masakër e cila brenda një kohe të shkurtër prodhoi edhe 6 vrarë të tjerë. Ekzekutime të cilat u dhanë për grupin hetues dhe një panoramë më të qartë të asaj që po ndodhte në qytet, ku tashmë kishte një shpallje lufte të deklaruar midis dy grupeve rivale, ku në mes, e sa duket edhe këtë herë, ishte prishja e pazareve të drogës. Kjo, pasi sipas grupit hetues, dy vëllezrit Alibej drejtonin një grup të trafikut të drogës nga Holanda. Ndërsa dyshoheshin për trafikim dhe shpërndarje lëndë narkotike në Veri dhe në qendër të Italisë, aty ku Endrita Libej njihej me Novkën Tino dhe Tarzani, personazh që më herët ishte arrestuar në vitin 2013 si pjesë e një grupi që trafikonte drogë nga Shqipëria drejt Italisë, por që në fakt duket se përplasja mes dy grupeve nisë që në Britaninë e Madhe. Aty, ku një sasi e madhe droge e zhdukur, do të sillte me kalimin e kohës viktima të shumta midis dy grupeve, të cilët nuk po i kursenin plumbat jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj, duke tronditur me ashpërsinë e tyre edhe në vendet e BE-s. Më datë 29.12.2019, rreth orës 21, në vendin e quajtur Bradashesh, aksi rrugor Tiranë-Elbasan, në afërsi të restorant Dervishi, nga persona të pa identifikuar është shëlluar me armë zjarri mjeti Range Rover. Si pasojë goditjeve me armë zjarri kanë mbetur të vrarë tre shtetas, të cilët po udhëtonin në këtë automjet. Viktimat quhen Endrita Libej, Arben Dylgjeri dhe shtetasi turk Erdal Durunaj. Nga këqyria e automjetit ku udhëtonin viktimat, është konstatuar se në të dy krahat e tij ka dëmtime të shkaktuara nga goditja e predave të armëve të zjarrit, ku numërohen rreth 49 të tilla. Siç edhe theksuam edhe në fillim të këtij dokumentari, vrasja e trefisht e Endrita Libej dhe familjarëve të tij në Bradashesh vetëm sa do të shërbente për të hapur një cikël të dhunshëm vrasjesh të ndërsjellë midis dy grupeve. Ai që do të zbarte në një farë mënyre këtë serial gjaku të pambarint do të ishte Erion Alibej, vëllai i Endrita Libej, të ekzekutuar në masakrën e Bradasheshit, i cili u arrestua më 18 shtator 2020 në Elbasan, si porositës i vrasjeve të Emiliano Ramazanit dhe Regis Rumaj, të cilët i mendonte si ekzekutor apo ndihmës në vrasjen e vëllait të tij. Por, ku për të, u ngritën dyshime edhe për porositjen e vrasjes së Bujar Çelës, vëllait të shumë kërkuarit Talo Çela. Ky i fundit në kërkim për të paktën 4 vrasje, si dhe pjesëmarrës i grupit kriminal që realizoi mega grabitjen spektakolare në Rinas. Erion Alibej u pyet nga hetuesit belg, pasi një tjetër vrasje, të herë jashtë Shqipërisë, do të regjistronte viktimën e radhës në luftën midis dy bandave. Ku tashmë, plumbat do të zhvendoseshin në kryeqytetin belg Bruxelles, aty ku më 28 nëntor 2020, në zonën e njohur të Molenbeekut, u ekzekutua me 8 plumba Ardit Spahiu, vëllai i gunatit të Erion Alibej. Një personazh i njohur për precedentet e tij penal, që më herët kishte qenë i arrestuar në Shqipëri për vrasje në vitin 2010 në qytetin e Elbasanit të 52-vjeçarit Gëzim Alikaj, por që më pas ishte lënë i lirë. Ndërkohë që edhe këtë herë, dyshimi për vrasjen e tij në Belgjik lidhej me larjen e sapeve midis dy bandave që kishte nisur në Shqipëri dhe tani po përfundonte në Evropë. Erion Alibej do të zbërthente në prezencë të hetuesve belg të gjithë mekanizmin e vrasjes së Ardit Spahiut. Ai do të akuzoj për të gjitha të këqijat që po i ndodhin familjes së tij, bandën e çopjave, por nuk do të pranojë në asnjë moment se shkak është përfshirja dhe më pas prishja e pazareve të drogës me grupin rival, me të cilin, siç e pranon edhe vetë, dikur vëllai i tij kishte patur shoqëri. Ardit Spahiu është vëllai i burrit të motrës time. Vëllai im Endriti e kishte më të afërt, ndërsa unë kisha marrëdhënie normale. Kur ka ndodhur vrasja e Arditit, unë kam qenë në burg dhe kam marrë vesh nga kunati im në telefon. Kam marrë vesh që ai ishte në makinë me një shokun e tij. Besa më kanë thënë ka bërë një ndalesë në rrugë dhe aty ka shkuar paralelisht një makinë. Arditi ka dalë nga makina dhe ka ikur me vrap afër një parku. Autorët e kanë ndjekur dhe e kanë vrarë më pas në park. Sipas Erion Alibej, ekzekutimi i Ardit Spahiut erdhi pasi ky i fundit kishte informacione se kush ishte familja që po investonte në shkretin e armës ndaj tyre. Por ndërkohë, pranon në dëshminë e tij se kunati i motrës ishte i përfshirë në aferat e drogës në vendin ku jetonte. Ai më thoshte se po merrej me përzierjen e lëndës së kokainës kundrejt çmimeve që i jepnin persona që u bënte këtë shërbim. Jam i sigur që kanë paguar për vrasjen e ti, sëpse Arditi po zbulonte planet e tyre. Me punën që bënte Arditi,
dhe duke menduar një grup si copjave që merre me kokainë, lidhja që kanë ata dhe legve që disponojnë mund të kenë futur çdo kënd në mes për të marrë informacion, po ashtu edhe ndonjë shokun e ngushtë të Arditit për të identifikuar atë dhe lëvizjet e tij. Unë di që Arditi ka qenë i rrezikuar sepse ai ka qenë njeriu i vetëm që ka hudumtuar nga radhët tona për të marrë vesh se si kanë ndodhur ngjarjet, kush ishin ata, si dhe mësoi për veten e tij që po e kërkonin për ta vrarë. Po kush ishte familja Çopaj, nga të cilat familja Alibej dhe njerëzit e tyre të afërt tashmë duhet të ruheshin? Dhe çfarë kishte shkaktuar gjithë këtë zemrat nga pala tjetër, që të niste këtë revansh ndaj antarëve të familjes Alibej? Në dëshminë e tij, Erion Alibej flet për shumë të mëdha që ishin paguar për t'i hequr qafe. Me sa më kanë thënë, Arditi dhe në biseda Vërdall flitet për miliona euro për vrasjet me pagesë. Për ne kundështarët tan janë familja Çopja, sepse ne kemi investuar shumë nga vetja për ta marrë vesh këtë gjë. Franz Çopja është më i vogli nga tre vëllezërit, por më i rëndësishmi pasi ka lidhje me bizneset e lëndëve narkotike. Nga ai kanë ardhur pasojat e ngjarjeve që kanë ndodhur aktualisht, pasi ata mbështeten te një shoku i tyre që kanë 5 vite që e njohin, që quhet Mikael Çosja, Kamami, i cili është në kërkim ndërkombëtar për vrasjen e vëllait tim. Ai jeton në Dubai me familjen, nusën dhe një vajzë. Franci ka miq maroken dhe shkon shpesh në Marok, ku thonë se ka investuar në atë vend. Marokenin e thërrasin Baloti. Ai është një person shumë i njohur në të gjithë botën dhe ky e ka ndihmuar shumë duke i hapur rrugët në trafikimin e drogës kokainë. Sot e kësaj dite, ata ja kanë pranuar të gjithëve në Dubai që janë organizatorët e këtyre ngjarjeve. Me sa di unë, atyre ju është kapur në Brazil një ngarkesë droge, diku më shumë se 600 kg kokainë me logon e një skuadre futbolli në Elbasan. Dhe ajo është për financat e tyre. Ato gjithë ato para i investojnë në Dubai dhe me sa kam marrë vesh kanë blerë një shtëpi rreth 20 milion euro në një vend të quajtur Palma, dhe një shtëpi tjetër e kanë përballë një rrotë të madhe tip karoseli në Dubai. Këta janë njerëz që nuk arsyetojnë si njerëz normal, pasi nuk mund të bësh masakër para familjes dhe fëmijëve. Ajo çka përbën pjesën interesante të dëshmisë që Erion Alibej dha për hetuesit belg, duket se zbardh edhe të vërtetën, përse dy familjet përfunduan duke i drejtuar armët njëra tjetrës. Çka duket se ka të bëjë me një ngarkesë prej 50 kg kokainë të humbur në Britaninë e Madhe. Por që Erion Alibej përpiqet në dëshminë e tij ta eliminoj shkakun e vërtet që do të sillte këtë konflikt të përgjithshëm. Ndoshta për të shmangur veten dhe familjarët e tij nga përfshirje në trafikun dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Dëshmi që siç do të shikohet edhe më poshtë, ai e quan e vërteta e familjes sime. Ne me vëllezrit Çopja kemi patur lidhje dhe vëllai im Endriti ka passhkuar me ato. Në bazë të analizave të mia, duke filluar nga ngjarja e parë kur u vra vëllai im dhe sot e kësaj dite, mendoj se përplasja ka lindur sipas kënaqësi dhe inate të brendshme apo sedre të atyre që kur vëllezrit Çopja bën një tentativë vrasje në Elbasan ndaj disa personave të tjerë. Ngjarja e cila është hetuar nga policia e Elbasanit midis vëllezërve Çopja dhe një personi të quajtur Ervis. Endriti nga grupi tjetër i Ervisit, njëri nga vëllezrit e tij, e kishte shumë shok. Njëri nga ato persona i ka kërkuar Endritit para borxh, diku te 30.000 euro. Në momentin që familja Çopja e mori vesh, nuk i erdhi mirë dhe filloi të fliste që Endriti nuk bëri mirë që ua kishte dhënë paratë. Kam dëgjuar se familja Çopja ka qenë ortake me një anglez. Ato e kanë bërë vet lojën që u merrin anglezit 25 kg nga 50 sa ishte sasia. Nëpërmjet një personi, Licia, që quan tek anglezi me pretendime që ky ishte personi që kishte mallin dhe ky e humbi, Licia me sa di un quhet Ilir Loshi nga Elbasani, është gjallë dhe është moshatar me Çopjat. Un shtroj pyetjen si ka mundësi që Licia është gjallë dhe njerëzit e mi janë vrarë, ku supozohet se zanafilla e vrasjeve është 50 kg kokainës. Në dëshminë e tij përpara hetuesve belg, Erion Alibej u ngarkoi Çopjave krahas eliminimit të vëllait të tij dhe të kunatit të motrës në Belgjikë, edhe dy atentatet të tjera të ndërmjetme në kohë, ku në shënjesër të plumave, do të ishin sërish njerëz dhe miqtë e tij të afërt, ku pas masakrës së Bradashesit, ku të vrarë do të mbeteshin vëllai i tij, Xhaxhai dhe një shtetastur, atentati që do të pasonte do të ishte ai ndaj dy vëllezërve Baho. Atentati ndodhur në një korrik 2019 në fshatin Broshk të Elbasanit, ku mbeti i vrarë 22 vjeçari Klevi Baho, si të u plagosë rënd vëllai i tij, 29 vjeçari Aleksander Baho, që dyshohet se ishte edhe shenjestra e atentatit. Kundej makinës me të cilën u thonin dy vëllezrit, të njohur për lidhjet e tyre me krimin, u derdhën 35 plumba. Ndërkohë,
që vetëm pak muaj më pas, më 13 dhjetor 2019, një tjetër ekzekutiv do të shënonte larjen e radhës së sapeve midis dy bandave, ku eliminuari do të ishte Andi Zylyfi, i cili u vra me armë zjarri në fshatin Përparim, në rrugën nacionale Elbasan-Peqin. Ndërkohë që nga të shtunat mbeti plagosur rënd, miku i tij Ardit Uruçi. Atentat ndaj dy të rinjve, që u krye tek sakta të fundit, po u thoni së bashku me një makinë tip Golf. Ku edhe këtë herë, dyshimet ishin për larje e sapesh midis dy bandave. Pasi Andi Zylyfi kishte lidhje familjare me dy nga personat që mbetën të vrarë në masakrën e Padasheshit, Endrit Alibejin dhe Xhaxhain e tij. Ku për herë të parë në dëshminë e tij, Erjon Alibej nxjerr si organizator të vrasjeve në familjen e tij edhe emrin Etalo Çelës, një personazh i shumë kërkuar sot nga drejtësia për disa ngjarje të rënda. Atentati tjetër është bërë ndaj një shoku tim të fëmijërisë dhe ka patur një viktim dhe një plagosur që janë dy vëllezër, Aleksandër Baho dhe Klevi Baho, kur ky fundit u vra. Pas kësaj, ata vranë edhe djalin e dajes tim, Andi Zylyfi, si edhe Ardit Spahiun. Këtu në Shqipëri, çdo organizime ka bërë Mikael Qosja ose Kamami, si pas të dhënave që kemi dhe ato që ka zbuluar Arditi. Njëri nga këto organizator është edhe Talo Çela nga Elbasani, për të cilin unë besoj se ka qenë të gjitha atentatet e vrasjeve. Unë e pyeta Arditin si e gjete këto informacion dhe mbaj mend se më ka thënë se ato kanë bërë një takim, do me thënë Mikaeli dhe Talo, si dhe një djalë tjetër me emrin Altin, të cilët kanë takuar një person që mua më ka ardhur edhe në varrim për respekt dhe quhet Dorian Dule ose Duli. Sipas Arditit, Mikael Qosja, Talo Çela dhe Altini, kur kanë shkuar në takim me Dorianin, e kanë provokuar duke i thënë se të kemi përgjuar kur ke qenë në varrim të Endrit Alibej dhe ne dim që do të na vrasësh ne, por sa para do ti dhe na vrit Erjonin dhe Ardit Spahiun, ose në të kundërt hiq dorë dhe largohu. Talo Çelën unë se kam njohur kur personalisht, por figurën e ti unë kam filluar ta njohë kur filloj të dilë të emrit Çopjave, nga ku doli dhe emri ti. Por vetë Talo Çela dhe Mikel Qosja, pavarësisht se dhanë njohje me Endrit Alibej, vëllain e vrarë të Elion Alibej, mohuan në dëshmitë e tyre të dhëna për para hetuesve të prokurorisë e Elbasanit se kishin lidhje me vrasjen e ti. Ndërkohë që të dy këta persona nuk kanë dhënë dëshmi për akuzat e vrasjeve të tjera që u ngarkohen. Me Endrit Alibej kam njohje për faktin se një donin, dajen e tyre që është me origjin nga Peqini, nga ku jam edhe vetë me origjin. Unë vetë jam banori i lagjes Katundi i Ri Bradashesht, pranë zonës së vendit të ngjarjes. Sqaroj se kam qenë brenda banesës time gjatë kohës së ngjarjes, dhe ditën tjetër në mëngjes, kam dëgjuar në lokal në lidhje me atë çfarë kishte ndodhur. Kamrat e banesës time në rrugën e vjetër për në Bradashesht nuk kanë qenë aktive ditën e ngjarjes. Por, edhe nëse do ishin aktive, ato kanë fush pamje vetëm nga brenda oborrit dhe jo jashtë rrugës. Pavarësisht këtyre dëshmive, pohimeve dhe mohimeve, i vetmi që ndodhet sot pas hekurave për vrasjet e shumta të ndërsjellta midis dy bandave është Erjon Alibej dhe bashkëpunëtori tashmë i drejtësisë, Eugen Halili. Ata që kanë mundur të zbardhin në një farë mënyre shkaqet e vërteta të luftës së egër midis dy bandave, që ka prodhuar kaq shumë gjak të humbur në pak vite. Dhe ku ende askush nuk di të thotë se ku do të jetë fundi i gjithë kësaj masakre. As vetë shteti, ndërkohë që Elbasani, dikur qyteti i luleve dhe portokalleve, ka hedhur si për vellon e zezë dhe fle dhe zgjohet me viktimat e krimit, që tashmë kanë marrë në dorë pushtetin e qytetit. Jemi rikthyer. Beqe, do ta nisim sërish së bashku. Ju e pa që Erjon Alibej ka vendosur të rrëfehet për hetuesin belg, ndërkohë që një gjë të tillë nuk e ka bërë për hetuesin shqiptar. Mendoni që ai ka folur fakt me fakte konkrete, me prova konkrete, me emra konkrete personave, siç është Talo Çela i shumë kërkuar për mega grabitjen e Rinas, për Kamamin, ka folur edhe për pjesëtarët e grupit kriminal Çopja. Mendoni se nuk ka besim tek autoritetet shqiptare dhe për këtë arsye ka vendosur të flasë belgëve? Shiko, në fakt informacionin e kemi të mangut në këtë drejtim për të kuptuar se si autoritetet shqiptare janë qasur për pyetjen e këtij personi. Domethënë, e kanë pyetur dhe nuk ka dhënë shpjegime, i është ofruar ndonjë
status i posaçëm në kuadër të procedurës për të bashkëpunuar me drejtsinë apo jo. Por gjithsesi një ngërç krijohet. Të japësh kaq shumë shpjegime për autoritetet belge, duket se kthehet në komedi pasaj që autoritetet shqiptare i kërkon letër porosi autoriteteve belge të japin deklarimet e një personi që ka në burgun shqiptar. E kupton se si vete, domethënë se proceduralisht do duket shumë nonsens që ne, si Shqipëri, të kërkojmë autoriteteve belge të na jepni deklarimet e një personi që i keni marrë ju ke burgu jon, një person, një të arrestuarit ton. Prandaj, duhet patjetër që të ketë një koordinim dhe një bashkëpunim që të ketë një hetim. Në shqiptaro-belg, nuk mund të ketë Shqipëria më vete, Belgjika më vete. Si që thamë dhe në pjesën e parë, nuk mund të ndahet hetimi pasi do jenë probleme të cilat do lindin, jo vetëm kaq, po dhe shumë më tepër dhe asnjëherë nuk do shkohet tek e vërteta. Dhe për këtë arsye, duhet që autoritetet të koordinojnë shumë më mirë punën së bashku për të patur një hetim të vetëm, një skuadër të përbashkët, e cila do të çojë deri në fund ngjarjet. Pasi, siç edhe ju shpjeguat, zinxhiri është shumë i gjatë dhe zinxhiri është shumë i gjatë në rast se nuk të ndërpritet për të ndaluar veprimtarinë kriminale të grupeve kriminale të gjitha llojeve që ato veprojnë në qytetin e Elbasanit dhe pastaj për të parë më tej se si mund të hetohet dhe se si mund zbulohen ngjarjet e tjera. Por është e rëndësishme autoritetet shqiptare bashkëpunimin duhet ta kenë të ngushtë me autoritetet belge dhe mbi të gjitha personat që kanë në burg, besoj që prokuroria e Elbasanit mund të ketë kryer të gjitha veprimet e mundshme hetimore apo veprimet e mundshme për të realizuar një dëshmi të një personi për ta tërhequr atë në bashkëpunim, por siç duket do duhet të rritet niveli i bashkëpunimit dhe të rritet në një nivel më të lartë. Siç thash dhe më parë, autoritetet lokale kanë të pamundur të dalin në fund. Edhe aq më tepër për prestigj autoritetet lokale të prokurorisë së Elbasanit, pavarësisht nga dëshira dhe vullneti dhe kapacitetet që ato mund të kenë, do duhet një prokurori tjetër e cila të ketë bashkëpunim me autoritetet belge, me prokurorinë belge. Pasi nga përvoja ime autoritetet belge të paraqiten me prokuror të krimit organizuar, prokuror të cilët janë në prokurorinë e përgjithshme apo në drejtorinë e krimit organizuar në prokurorinë belge dhe për rrjedhoj duhet të gjejnë homologët e tyre për të krijuar bashkëpunimin dhe atë skuadrën të përbashkët për të mos patur paradokse të këtij lloji. Një i burgosur që jeton që është i arrestuar dhe në burgun shqiptar, është i paraburgosur në burgun shqiptar, përgjigjet për autoritetet që flasin gjuhën tuaj dhe nuk përgjigjet për autoritetet që flasin gjuhën e tij. Ky është një problem që duhet zgjidhur. Një detaj në fakt nuk është pjesë e dokumentareve Zhabina që ne kemi përgatitur. Më rezulton nga dosja hetimore, po duke qenë në vijime si për kjo histori, sigurisht që do duhet isha e kujdesshme sa i përket të sekretit hetimor. Në rastin konkret, rezulton që janë dy oficerë policie nën hetim, të cilët janë përgjuar si dyshuar me përlidhje me grupin kundërshtar. Ndërkohë që vetëm pak minuta më parë më ka mbritur një mesazh në celular që më thotë se Eriona Libej ka qenë gjithmonë i gatshëm për të bashkëpunuar me drejtsinë dhe ka dhënë informacione për zbuluar të vërtetën, sepse ne thotë jemi vrarë si familje në pranit familjarve dhe të fëmijëve, dhe më pas fletë edhe për vëllezrit Qopja, të cilët i akuzojnë si personat kryesorë që kanë urdhëruar vrasjet në këtë familje që nga Endrit Alibej e të tjera me radhë. Mendoni ju, Zhabina, që implikimi policisë dhe lidhja e policisë me grupin kundërshtar e ka bërë atë aq të fuqishëm sa të jetë i pastër në rekordet kriminale këtu dhe të jetojë i paprekur në Dubai, ku është i vendosur aktualisht? Sigurisht që grupet kriminale, sidomos në qytete, domethënë si Elbasani, le të themi që në qytete periferike, pasi Tirana le të themi ka një tjetër nivel sa i takon hetimit nga ana policisë, sigurisht që mundësia e grupeve kriminale për të bërë të mundur që policia të japë informacion, sigurisht që është më e madhe. A ka investuar ky grup kriminal për të marrë informacion nga policia apo çdo autoritet tjetër në atë qytet? Mendoj që sigurisht që është e mundur, duke patur parasysh edhe person ti listove një disa persona të vrarë ndër vitet, paktën këto dy vitet e fundit si pjesë e grupit Alibej apo njohje të tij familjarëve. Unë mendoj që nga dëshmia që dëgjova, mendoj që Erjon Alibej, le të themi, e ka si mundësinë e fundit, mendoj unë me çat dëgjova, mundësia e tij e fundit, le të themi, për të shpëtuar atë pjesë të familjes që i ka ngelur. Dëshmia e tij është, mendoj që ishte ezauruese, tani i takon prokurorisë
belge, por edhe shqiptare, le themi të mbledhi prova të tjera për persona të cilët ai ka përmendur, unë shumicën e tyre i dëgjoj për herë të parë sonte, kështu që janë personazhe të cilët nuk kanë qenë në skedaret e policisë, por edhe nuk i kemi të dëgjuar në ngjarje të tjera kriminale në Elbasan, kështu që ka pasur le të themi një mburoj perfekte, pavarësisht se Erjon Ali Bej ja akuzon ata për disa vrasje, mund me çat dëgjova janë 5 ose 6 vrasje të urdhëruara nga këta persona, kështu që i takon tashmë topi është në fushën e prokurorisë shqiptare për punën më të madhe si duket e pas ka bërë prokuroria belge, kështu që mendoj që prokuroria shqiptare tashmë duhet të jetë një hap përpara për të shkuar. Ka një problem. Beqi, më qendro pak një problem këtë penduar që pa kaluar te kjo ide. Duke patur në konsiderat faktin që tham në pjesën e parë, që këtu kemi të bëjmë edhe me konflikte familjare, të cilat shkojnë në hakmarrje. Shpeshherë duket se personat e arrestuar bëjnë bashkëpunime të pjesëshme me drejtsinë. Në çkuptim, ata duan të japin aq sa duan drejtësisë ose organeve lisbatuese, prokurorisë ndaj shqiptare, ndaj belge, për të nxjerrë, si thua, të gjithë të drejtën e tyre për sa i përket vrasjes së familjarëve të tyre. Por ka një problem. Ky quhet një balloj bashkëpunimi i pjesëshëm, në kuptimin që është bashkëpunim që do të mbash qendrim pohus për sa i përket disa krimeve, por që të marrë statusin e të penduarit e të jesh bashkëpunëtor i drejtësisë, nuk mund të jesh selektiv. Duhet të thuash të gjitha. Nuk mund të jesh jo vetëm selektiv, por nuk mund të thuash që un po ju them se këtë kam interes unë dhe këtë tjetrën nuk e them. Duhet të thuash gjithçka pa rezerva që të marrësh atë status. Beqi, para se të kalojmë në publicitet, po ta lexosh dhe dëgjosh me kujdes dokumentarin, rezulton se Arjan i vogël, pra Arjan Spahiu, se kështu njihej me novkën e tij, ishte një person që ishte qepur këmba këmbës të gjithë pjesëtarëve të grupit kundërshtar, sepse donte zbulonte sa më shumë prej tyre, me qëllim që të hakmerreshin më pas, sikurse heton nga akta, sikurse rezulton nga akta akuza, për masakrën e Bradasheshit. Si e shihni ju këtë? E konsideroni normale që një grup kriminal të shkoj dhe të hetoj? A nuk do duhet të ishin histori që zgjidhe nga drejtësia, por do duhet që grupet të zgjidhin gjithmonë hesapet me styre dhe të jetë një kalvar dhe një sagë pambarim? Sa do drejtësia të hetoj, si do drejtësia të hetoj, si do drejtësia të dënoj, çfarë do lloj investigimi të ketë nga policia, nga prokuroria, nga gjykata, është e pashmangshme që grupet kriminale mos kenë informacione apo mos investigojnë njëri tjetrin në çdo veprimtari të tyre. Kjo është dhe thelbi i suksesit të tyre për të mposhtur grupet e tjera kriminale. Nuk pret grupi kriminal të eliminojë drejtësia grupin tjetër. Faktikisht kemi këtë dëshmi sot, kam përshtypjen ata kanë informacion më shumë se sa prokuroria dhe policia. Po pra sigurisht, për normal që do kenë shumë më tepër sepse do luftojnë, nuk mundet të lënë në dorën e shtetit atë që duan ta bëjnë vetë. Ka dhe një detaj tjetër që duhet ta evidentojmë. Hetuesit belg duket se kanë të qartë arsyen pse është vrarë Arjan i vogël në Belgjikë. Me çfarë rezulton nga dëshmia e Erjon Ali Bejs, nga mënyra se si është relatuar dosja, duket sikur ata e kanë shumë të qartë përplasjen mes dy grupeve kriminale, arsyen pse, dhe me sa kuptoj ata po vijojnë, tërmojnë sa më shumë dhe tetojnë sa më shumë për ta zbërthyer të gjithë grupin. Dhe rezulton në dosje gjithashtu që telefoni Arjan Spahiut, pra Arjanit të vogël, të ndjerit është zbërthyer nga hetuesit belg dhe aty sipas të dhënave të marra nga emisioni Në Shënjestër, ka shumë detaje interesante sa i përket shumë ngjarjeve të rënda kriminale. Mendoni që hetuesit belg do të ecin duke zbardhur ngjarje dhe duke vënë përpara drejtësisë shumë personazhe të botës krimit në Shqipëri, ndërkohë që ne nuk e bëjmë dot? Pra autoritetet tona? Sigurisht që Shqipëria është pak e cunguar në këtë pjesë, ndoshta edhe për shkak të mosbesimit personazheve si Erjon Ali Bej ndaj drejtësisë shqiptare, por edhe vështirësive tjera që kanë prokurit dhe policia shqiptare, duke qënë që ndodhen në këtë dereje ku janë sot, sidomos në qytetin Elbasanit. Fakti që prokurorët belgë kanë ardhur në Shqipëri posaçërisht për të marrë dëshminë e Erjon Ali Bejt, unë mendoj që kanë ikur me goxha informacion drejt Belgjikës, edhe sigurisht që dosja tashmë është më e qartë prej tyre. Unë mendoj që edhe ata kanë dëgjuar goxha personazhe që ndoshta si kanë ditur që janë përmendur nga Erjon Ali Bej, kështu që mendoj që hetimi atje do të ecë mjaftueshëm, por këtu duhet parë ku do të pozicionohet SPAK-u, duke qenë që është prokuroria kompetente e cila mund të hetoj këto grupe kriminale të përfshira në këtë ngjarje. Në pak minuta në pjesën e tretë do të diskutojmë për se ku mund shkojnë prokuroria shqiptare dhe çfarë po ndodh realisht në Elbasan. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi në pak minuta në atë pjesën e mbetur, pjesën e tretë të emisionit Në Shënjestër për këtë mbrëmje.
Jemi rikthyer në pjesën e 30 fundit të emisionit në Shënjestër për këtë mbrëmje. Beqë një bisedë të shkurtër në fund, mendoni ju që Elbasani mund të shkojë edhe më rënd se sa kaq sa është me vrasje, atentate mafioze, përplasje mes grupeve kriminale nëse shteti nuk ndërhyn? Shkoj, jo vetëm Elbasani, por çdo qytet, çdo lokalitet ku dora e shtetit mund të mungojë, gjithmonë që mund të agravojë situatën edhe mund të shtojë krimin në përgjithësi. Por duhet kemi në konsiderat faktin që përveç vullnetit, përveç dëshirës dhe asaj që quhet vullnet politik për të luftuar krimin, duhet të kemi në konsiderat dhe kapacitetet. Nuk mund të ngarkojmë aq më shumë se sa duhet një autoriteti. Por gjithsesi duhet thënë që policia e Elbasanit historikisht është mbajtur si nga policitë më të mira në Republikën e Shqipërisë, në grupet e policive që hyn tek policitë elitë si grup policie. Në këtë kuptim. Por nga ana tjetër ka edhe punonjës policie të cilët janë hetuar në rastin konkret, janë përgjuar si dyshuar për lidhje me grupin. Sikudo, si në çdo organizat policie, gjithmonë do ketë njerëz të cilët do tentojnë ose do joshen nga krimi organizuar. Puna është që investigimi të jetë në nivelet më të larta dhe të jetë më cilësori duke përdorur të tëra metodat e përcaktuar nga kodi procedurës penale për të realizuar një hetim të gjithanshëm, për të sjellë atë besimin e munguar të publiku, pasi kemi të bëjmë me një opinion publik i cili me zor pret rivendosjen e drejtësisë dhe vendosjen e rendit në çdo qelizë të tij për sa i përket jetës së përditshme, dhe për këtë arsye autoritetet ligj zbatuese kanë për detyrë të trajtojnë në një formë me prioritet të gjithë investigimet që kanë bënë me ngjarjet e vjetra kriminale, me ngjarjet aktuale kriminale, dhe në këtë formë, duke patur rezultate në këto investigime dhe në këto hetime, realizon atë që investigimi dhe hetimi dhe drejtësia penale në përgjithësi kërkon para ndalimit. Mendoni ju që shteti shqiptar, policia shqiptare duhet të marrë në mbrojtje ndonjë nga këto familjet, pavarësisht se janë pjesë e grupeve, për të parandaluar ngjarje të tjera të rënda? Në rast se vetë një pjesëtar i familjes bëhet bashkëpunëtori i drejtësisë apo i penduar, patjetër që duhet marrë në mbrojtje dhe është një ndër metodat të cilat të çojnë në zbulimin e ngjarjeve dhe është një metodë e cila një edhe proceduralisht dhe ligjërisht mund të çojë në realizimin e marrjes në mbrojtje të një pjesë të familjes apo personave që personi vetë bashkëpunëtori i drejtësisë mund të kërkojë të vijë në mbrojtje. Zhabina, Franc Qopja, personi që akuzon direkt Erjon Alibej si njeriu që ka urdhëruar vrasjen e vllajt, por edhe ngjarje të tjera të rënda kriminale që lidhen pra pjesëtar të afërt familjes tij është sot në Dubai, bashkë me vëllezrit e tjerë dhe me lidhjet e tij shoqërore. Mendoni që autoritetet shqiptare mund të bashkëpunojnë me Dubain edhe pse deri më sot në fakt ne kemi dështuar si prokurori, pra prokuroria shqiptare ka dështuar për të sjellë bosët e krimit. Kemi plot raste kur janë refuzuar ekstradimet. Mendoni që në rastin konkret po të kemi një vullnet dhe një shtys më të madhe, mund të kemi akuza konkrete dhe t'i vënë përpara përgjegjësisë penale? Prapë mendoj që do të jetë shumë e vështirë. Për personin fjalë nuk kemi një hetim, s'kemi një vendim gjykate i cili mund ta sjellë në Shqipëri një mas arresti. Aq më tepër që ne kishim vështirësi për persona të cilët ishin me mas arresti nga gjykata e krimeve të rënda, më fal, nga struktura e posaçme antikorrupsion dhe krimit organizuar me vendim të kësaj gjykate për t'i sjellë në Shqipëri, sigurisht që autoritetet e Dubait refuzuan. Ne kemi të pamundur që të sjellim ata njerëz ligjërisht në Shqipëri, nuk kemi një marrëveshje me ta. Mendoj që do jetë e vështirë, sigurisht që ata do të vazhdojnë të, le të themi, t'i gëzojnë legët e tyre dhe të jetojnë të pashqetësuar në atë vend. Është e pamundur që t'i sjellë në Shqipëri, të paktën me këtë lloj marrëveshjesh që ne kemi tani. Ndoshta mund të kemi një tjetër marrëveshje më vonë, por dua të them këtu që vendet të tilla si Italia kanë vështirësi për të sjellë personazhe të tilla nga Dubai. Nuk ka marrëveshje ekstradimi, paktën ne nuk dimë me asnjë vend evropian, kështu që do të jetë shumë e vështirë. Nëse Kamami ka një urdhër arresti ndërkombëtar për të mund të punohet ndryshe. Nga cili vend është pyetja? Nga Shqipëria, ai është në Dubai sot sipas të dhënave, por nëse gabon për shembull dhe shkon në një vend tjetër, autoritetet duhet të aktivizohen dhe ta sjellin me pranandruar. Nuk duhet të presim që se nuk është fjala vetëm për personazhet e qarkut Elbasanit. Jo, për të gjitha, po flas për një rast konkret, meqense po flasim për një gjë konkrete dhe disa ngjarje të tjera. Kjo nuk është punë hetuesit, kjo është punë
shtetin për gjithësi. Duke parë që ka dështuar disa herë në ekstradime apo në bashkëpunime juridike, juridiksionale me autoritetet e Dubajit, atëherë do duhet që të rrisësh në një nivel më të lartë marrëveshje dhe bashkëpunimit apo dhe vetë bisedimet për të realizuar qëllimin e përgjithshëm, se nuk do presim tash të sa dalin nga plazhi ata që të shkojnë në të ftohtë që t'i kapin. Po tani bjem pak me këmbë tokë. Po e mirë kuptojmë një moment që në Dubai nuk kemi ç'bëjmë, sepse ky vend i vogël jemi ne me këto hallet tona të mëdha. Por në Shqipëri kemi European Dubai, kemi do bëjmë përpjekje. Pa diskutim, në Shqipëri kemi disa nga personazhet cilët dyshojnë që lëvizin të lirë këtu. A mund të reagojë policia shqiptare ti arrestojë ato dhe më pas në këtë mënyrë të zbardhë edhe ngjarje të tjera, ngjarjet e Elbasanit të Zoti Beqi janë të lidhura janë si rrjet merimake. Në avionin e Dubait. Po, kjo është otë ide. Ky është tjetër diskutim. Që pa tjetër që mund t'ja dalësh në gjithçka në rast se është dëshira e mirë dhe kapacitetet nuk mungojnë. Mund t'ja dalim Zhabina për të arrestuar që mund t'ja dalim ne e kemi skrimi që vin vërdall në për kryeqytetet tona. Besoj që mund t'ja dalim plot, ne kemi një histori suksesi. Ka qenë prokuroria krimeve të rënda, sigurisht që zoti Beçi ka qenë prokurori asaj prokurorie, mendoj që ka qenë histori suksesi, shumica e atyre bandave të 2005-ës, të cilat i kujtojmë me radhë banda e Durrësit, banda e Lushnjës, përfunduan në Qeli, kështu që e kemi një histori suksesi dhe sigurisht që SPAK edhe mund ta kopjojë dhe sigurisht ta vëjë në zbatim. Faleminderit Zhabina për kontributin në emisionin e Shënjestrës. Faleminderit Beqi, të nderuar televizionistë, ky ishte emisioni për këtë mbrëmje. Bashkë do të rishihemi të mërkurën e ardhshme, ndërkohë që në përditshmërinë tonë me raportime nga ato që farë ndodhin jo vetëm në dyert e drejtësisë, por edhe në ngjarje të tjera, që në fakt ka shumë në këtë vend. Deri atëherë, pra deri të mërkurën e ardhshme, natën e mirë dhe miru pafshim.